kjo mbrëmje do jetë për letërsinë dhe librin. Të gjithëve ne këtu na bashkon e vërtet dashuria për librin dhe promovimi i letërsisë së mirë shqipe dhe padyshim ky është një kontribut edhe në kultivimin e shijeve të brezit dhe të lexuesve të rinj. Ky është një rrugtim dhe ky është një rrugtim që bashkon njerëz të mirë, njerëz që kanë dashuri dhe në një moment ka dhe momente të tilla nderimi. Kënaqësi që të ftoj këtu zonjën Mimoza Afisi si fituesen e çmimit të letërsisë për fëmijë dhe të rinj. Zoti Roland Gjosa. Zoti Luan Topçiu Bim me përkthimin e veprës së Linda Maria Barrës, shtëpia me prisin Roja. Kam një kënaqësi të fishtë tani që vërtet të shpallë të tusit. Ai është Arsin Ela. Zoti Smil Katarek me veprën konsultuese të grinda mërë të qmim. Është detyra jo mendoj të shprej mirë njojë një figurët të tilë. Çmimi kombëtar për romanin i kalon zotit Tom Kuka me veprën Burrët e Vetmisë.